Tolovi nuk ko. Por brenda qendrës së vaksinimit në fush Kosovë, stafi mjekësor e ka një qytetar ka Gjamenam, që ka ardhur për të imunizuar. Është kë kryetari Bashkis Islame, Myftiu Naim Tërnava, që 2 orë para namazit të qumas ka ardhur të marë ilaçin kundër koronavirusit. Në fillim, edhe ky nështrohet procedurave të verifikimit për të marë vaksinën anti-Covid. E pas tyre nisë drejt vendit të caktuar për imunizim. Qëtu do të më marra? Qëtu po më do? Hajde për ajko. Pas i pytet për gjendjen e tij shëndetësore, Tërnava zgjedh edhe dorën në të cilën dëshiron të vaksinohet. Për të jep një arsye. Tu e ka marrë dhe të parën. Në gjithmonën e parë, ta shohet dytën kështu. Kjo është doza e dytë, por që e merë pas një kohë relativisht të gjatë, pas të parës. Unë kam marrë këtu para 2 muajve, para fërsisht. Kam marrë atë dozën e parë, pastaj kam pas të caktuar të marrë para 1 muaji, mirë punë e pata pak një problem shëndetësor, dhe u vënova. Si lider fetar, ky ka apel për të gjithë ata që tashmë ende nuk e kanë bërë një gjë të tillë. Mos marrja e vaksinës me qëllim caktuar, ikja nga marrja e kësaj vaksine dhe pastaj dëmtimi i shëndetit të tjetrit është mëkat i madh në fenë tonë islame. Për të parin e Bikut, që nuk ishte i vetmi që vaksinohej në ora 11, ishte përgatitur një trajtim e vend i posaçëm. Aha.